Nuk diskutohet, Berisha mund të themi se bën pjesë të një val populiste i partive evropiane, me Melonin, me Orban në Ungari, me Foxin, Voxin në Spanjë, me partitë polake, mund të themi edhe me Le Pen dhe Trumpin. Pra nuk ka surprizën nga mesazhi i zotit Berisha. Një korrigjim dohet t'ja bëjë zotit Berisha. Ai tha se partia Meloni ka dënuar agresionin rusë ndaj Ukrainës. Kjo është vërtet, por është edhe vërtet që sipas sondazheve që janë bërë, elektorati i Melonit është elektorati më filorus i qeverisë së re italiane, ndoshta më filorus se sa elektorati i Lega, partia e Salvini që ka lidhje shumë të forta me partinë Vladimir Putin. Ok, Pra, kjo do të shihet. Por në këtë moment që Rusia duket se nuk ka mbështetjen e pjesës më të madhe të shteteve më të forta të botës, çfarë i sjell kjo Italisë? Më shumë ndoshta NATO-s dhe Bashkimit Evropian në një dhimbje kokë më shumë sepse do të shihet çfarë reagimi do të ketë qeveria e re italiane, kush do ta orientojë politikën e jashtme italiane, partia e Giorgio Melonit apo partia e Matteo Salvini apo ajo partia e Silvio Berlusconit. Nuk diskutohet që koalicioni i qeverisë së ri është një koalicion më shumë filorus se sa koalicioni që dha dorëheqje në Korrik, në qeverinë e drejtuar nga Mario Draghi. Nuk diskutohet edhe që do të ketë shumë, ndoshta grindje, shumë tensione të forta midis Romës dhe Bashkimit Evropian, edhe ndaj raportet me Rusinë, edhe do të dërgohen përpara, do të shkohet përpara me sanksionet ndaj Rusisë, apo duhet të ndryshuar. Kjo do të jetë ndoshta testi i parë Në brenda gjykimin tënd, muajit Meloni shtatorit. duket se do të shkëputet apo do të afrohet më tepër me Rusinë? Kjo është një enigmë, sepse ne kemi parë dy fytyre të Giorgio Meloni në këtë fushatë elektorale. Nga njëra, Giorgio Meloni mund të themi populiste, pra më shumë filoruse, por nga ana tjetër, sidomos në ditët e fundit, për të qetësuar tregjet ndërkombëtare, një Meloni më euroatlantiste, më afër Brukseli dhe institucioneve ndërkombëtare. Do të shohim kush anë, kush fytyrë Melonit do të fitojë ndaj tjetrës. Është me të vërtetë një enigmë.